Përshëndetje. Në qytetari se do të kryejmë një përsëritje lidhur me veprimtaritë e mësuara dhe lidhur me çfarë mësuam për sipërmarrjen. Kemi folur të paktën në disa mësime në këta të fundit për sipërmarrjen, për biznesin, për mënyrën se si menaxhohet një biznes, për kërkesë ofertën që ne të kemi dhe për strukturën që prekem. Kanë qenë fjalë kryesore sipërmarrje, biznes, burime, tiparet e një biznesit, rritje të zhvillimit, rritje të menaxhimit dhe strukturave të tij. Do të marrim dhe do të flasim për bizneset dhe mënyrën e tyre të menaxhimit në hapësirat ku ne jetojmë dhe në komunitet. Kemi biznesa të cilat zhvillohen nëpërmjet menaxhimit dhe shitjeve në supermarkete, në dyqane veshjesh, biznese bar kafe në lagje, kemi farmaci, kemi fasoneri, pra gjithçka, gjithçka që lidhet me zhvillimin e një biznesi ka lidhje dhe ndërlidhje. Lidhje dhe ndërlidhje ndërmjet krahëve të punës, punonjësve që punojnë në të, atyre që sjellin, menaxhojnë dhe strukturojnë qoftë furnizimin dhe shpërndarjen e tyre nga njëri biznes në tjetrin. Do të shikojmë dhe do të marrim lidhur me sipërmarrëse dhe personat që përdorin burime të caktuara që kanë hapur biznese dhe i marrin ato në konsiderat për zhvillimin e mëtejshëm cilësor dhe pse jo. Në rritje të asaj që ka mendojnë. Shumica nga vendet e punës dhe shërbimet që na ofrohen ne çdo ditë nuk janë gjë tjetër veç se individ pas tyre, janë prodhus pas tyre, janë njerëz që bëjnë shpërndarjen ekonomike të tyre dhe janë orë të plota pune të shumë njerëzve, të drejtuesve që drejtojnë biznesin, të ekonomistëve që marrin dhe analizojnë shërbimet dhe vlerat qoftë të humbjeve dhe qoftë të fitimeve në biznes, të atyre që ka bëjnë transportin, grumbullimin, shitjen dhe deri tek shitësi fundit ose deri tek ne, përfitusin mbi shërbimin, do të kishin dhe do të marrim lidhur me sipërmarrëset. Sipërmarrëset nuk kanë gjë tjetër, kanë tiparet e tyre të zhvillimit, kanë tiparet e tyre të menaxhimit, ata kanë karakteristikat veçanta, çdo biznes ka karakteristikat e veçanta. Një biznes mund të ngjajë biznesi tjetër thjesht në fashën, sepse përdorin të ardhurat për përfitojnë dhe marrin fitimet, por lidhur me strukturën e zhvillimit të tyre, ata ndryshojnë respektivisht dhe sipërmarrësit e suksesshëm të secilit prej bizneseve nuk bëjnë gjë tjetër veçse të kanë patur problematika në zhvillimin jetësor të biznesit të tyre, ata vetëm kanë mësuar në zgjidhjen e tyre, kanë mësuar në menaxhimin e tyre, kanë mësuar dhe kanë zgjidhur hapat për të qenë më të suksesshëm në menaxhim. Suksesi në menaxhim i ndërlidhet jo vetëm sipërmarrësit, por suksesin në menaxhim i ndërlidhet çdo komponenti që bën pjesë në to. Çdo krahu pune, çdo individi, çdo personi që jep dhe merr mbi sipërmarrjen dhe e çon atë përpara në ndikimin e jetës njerëzore, në ndikimin e gjithë aktivitetit. Ne të gjithë pse nuk mund të kemi biznese, ne përfitojmë nga shërbimet e tyre dhe përfitimi nga shërbimet e tyre i sjell sukses. Kujt, sipërmarrësit dhe ç'bën konsumatori e zgjidh shpesh një të gjejë dhe të frekuentojë biznese me sipërmarrës dhe biznese të suksesshme. Biznesa nuk ka vetëm në Shqipëri, po kanë atë tërë rajonin. Bizneset nuk lindën sot në kohërat moderne. Bizneset kanë lindur që kohërat e mëpara dhe kanë patur mënyrën e tyre të zhvillimit qoftë brenda për brenda një rajoni dhe qoftë jashtë tij nga njëri kontinent në tjetrin. Do të kemi, rajoni është një zonë gjeografike me karakteristika të njëjta. Do të thonit ju me kë ka karakteristika të njëjta Shqipëria? Po, Shqipëria ka karakteristika të njëjta me vendet e rajonit, me ata të Ballkanit perëndimor, me vendet e Evropës. Pra mirë është që tregtit të bëhen me vendet të afërta, por kjo nuk mund të thotë që tregti Shqipëria nuk mund të bëjmë Amerikën, Japoninë, Brazilin, Kanadan, Australinë, kështu me radhë. Janë sipërmarrësit ata që zgjodhin se ku do të marrin materialet e zhvillimit biznesit tuaj dhe ku do të gjejnë produktet e tyre. Harta e Evropës ç'bën? Përveç se është një hartë gjeografike, në të mund të kemi dhe hartën e zhvillimeve të bizneseve dhe sipërmarrëset nga vendet ndryshme evropiane, zgjedhin nga një vend të marrin më të mirën e tij, nga një vend tjetër diçka tjetër. Për shembull, malet, liçenet, lumenjt kryesor, gjithçka nuk janë gjë tjetër veçse pjesë dalluese të zhvillimeve, jo vetëm kontinentale të kontinentit ku ne jetojmë, por mund të jenë, pse jo, pjesë të zhvillimeve të bizneseve të ndryshme në vendin, por dhe në mënyrën e menaxhimit të vendeve fqinj të kjanë si përmarje të zhvillimit korrekt dhe të sukseshëm.
do të kemi rajoni në cilin e bëjmë pjesë, ju thash dhe njerë është Evropa, pra ne jemi një vënd që aspirojmë për qënë pjesë e bashkimit Evropian, ne jemi një vënd që presim dhe kërkojmë menaxhim me vendet tona fqi, nuk është vetëm sot pse duam të hymë në Europë, por përjetësisht Shqipëria ka patur zhvillim të bizneseve me vendet fqinj dhe me vendet e rajonit. Çdo shteti e Europës ka tiparet e ti zhvillimi dhe çdo biznesmen shqiptar për se cilin shtet që zjedh për të bërë menaxhimin e strukturave të ti lidhur me biznesin, zjedh nga rajoni vendin që i përshtatet më tepër cilësisë mallit, fitimit mbi procesin e zhvillimit, kërkesës mbi ofertën dhe kërkesës, pse jo, mbi menaxhimin e konsumatorëve. Tek e fundit biznesi çfarë pse ngrihet? Për të ardhur në shërbim konsumatori dhe konsumatori nuk është gjë tjetër veçse është populli. Biznesi nuk është gjë tjetër vetëm zhvillimi i industrisë dhe i jep hopa asaj në zhvillim të mëtejshëm. Çfarë është tjetër? Bizneset janë të ndryshëm dhe kanë burimet ndryshme. Bizneset janë të ndryshëm, janë biznese ushqimor, biznese industrial, biznese malor, biznese detar, biznese qëndror, fasone, kështu më radhë. Pra bizneset janë totalisht të ndryshëm dhe kjo varet nga kërkesa e konsumatorit dhe llojet e bizneseve që janë bashkimin evropian nuk bëjnë gjë tjetër janë gjithmonë prezent në pjesë të çdo rajoni dhe të çdo shteti që bën pjesë në këtë rajon. Burimet. Burimet ndahen në dhe ju e dini që burimet janë pjesë e zhvillimit sa më fantastik dhe të përkryer të një biznesi. Kemi burimet kapitale, pra burimet më të ardhura, të cilat nuk bëjnë gjë tjetër veçse sa më shumë të ardhura të kesh dhe ti vësh ato në shfrytëzim të biznesit, aq më shumë do të kesh përfitim në menaxhim të tij. Burimet njerëzore, një biznes pa njerëz, një biznes pa individ, një biznes pa sipërmarrës, një biznes pa furnizues, një biznes pa shitës nuk ka. Dhe normalisht njerëzit janë pjesë e zhvillimeve të bizneseve. Burimet natyrore, ju thash dhe njëherë, në bazë të resurseve natyrore që mund të ketë vendi, zhvillimi i biznesit mund të jetë i garantuar dhe mund të jetë më tepër i zhvilluar. Ne do të kishim, burimi është diçka që përdoret për të prodhuar një mall ose një shërbim. Shërbimet janë ato çka ofrohen, janë burimet, janë ajo çka jepet duke u prodhuar dhe menaxhuar në situata të ndryshme. Ne do të kemi sipërmarrësit përdorin burimet për të hapur bizneset e tyre, për të shitur mallra ose ndryshe për të ofruar shërbime. Të mallrat bëjnë pjesë produkte të ndryshme, të cilat në fund të fundit nuk kanë gjë tjetër veç se shiten dhe tek ata shiten për shembull tek mallrat bëjnë pjesë makineritë që të bësh një biznes, nëse hap një fasoneri pra një biznes të qepjes së veshjeve, të duhen patjetër makina të qepse për menaxhimin atyre, të duhen patjetër pajisjet elektronike sërish për menaxhimin dhe strukturimin atyre, të duhen patjetër produkte ushqimor, jo në fasoneri, por kudo lidhur me menaxhimin e biznesit, tek ngre një biznes ushqimor, të duhen patjetër biznese të drejtuara me rrobat dhe me veshjet, për shembull nëse ke fasoneri, të duhet materiali, të duhen paint, të duhen njerëzit rrobaqepësit për të menaxhuar atë, të duhen makinerit, të duhen punëtorët që riparojnë makinerit tek ato prishan, dhe do të kishin tjetër gjithçka. Tek shikoni hartën e botës, ju është dhënë bukur në duart e biznesmenëve, menaxhimi i strukturave nga njëri kontinent në tjetrin dhe nga njëra ndërlidhje e tyre në tjetrën. Varësitë e tyre në menaxhim nuk janë gjë tjetër veçse, janë për realizimin e një biznesi duhet të paguajmë çfarë? Duhet të paguajmë shpenzimet e biznesit. Duhet të ndjekim me kujdes këta shpenzime duke patur parasysh fitimin dhe humbjen në to. Duhet të trajtojmë sa më mirë klientelën. Trajtimi sa më mirë i klientelës i jep biznesit sukses, i jep biznesit përparësi. Duhet të kemi parasysh që në bërjen e biznesit të ngrem reklama frydhënëse, reklama të bukura që çojnë dhe bëjnë tërheqjen e mallit. Ju është dhënë në një tabelë disa nga bizneset më të mëdha botërore, të cilat nuk zhvillohen vetëm në botë, por në një vend të botës, por në të mbarë botën. Pra, ju janë përdorur disa emra sipërmarrësish, disa postera, mënyra se si ato shfrytëzohen dhe
në cilin drejtim e zhvillojnë biznesin e tyre dhe ju janë dhënë disa produkte të tyre. Për shembull do flasim për Walt Disney. Walt Disney vetë besoj se të tërë keni dëgjuar dhe keni parë filma të tij, është një biznes I cili mërret në fushën e arkëtimit dhe u bashkëthemelua nga I vllai nga Walt Disney dhe u krijua company e Walt Disney, por si fenomen të saj të parë, ajo kishte ndërtimin e parqeve dhe lojrave për fëmijë. William Harry dhe Arthur Davidson nuk janë gjë tjetër veç se dy individ që kanë ngritur një biznes të përkryer në botë prej shumë vitesh, lidhur me teknologjinë e prodhimit dhe teknologjia e tyre e prodhimit nuk ishte gjë tjetër veç se një kompani e cila prodhonte dhe prezantonte motorçikleta. Kjo kompani është e përhershme në bizneset mbarbotërore dhe ajo ka startuar biznesin e saj në 1903-shën, cili do të ishte rasti I tretë I një kompani anije të dëgjuar botërore lidhur me sipërmarrjen dhe cili do të ishte ai çka e drejtonte. Është Steve Jobs dhe Steve Jobs merret me teknologjinë dhe zhvillimin e prodhimit të pajisjeve teknologjike. Ai është bashkëthemeluesi I një nga firmave më prestigjioze të elektronikës, të iPhone-ve, telefonave, të iPad-ve dhe është themeluesi I Apple. Do të marrim të fundit. Këtu flitet për libër dhe ju e dini që unë librin e kam shumë për zemër dhe autore libra është fantastik lidhur me fantazin dhe zhvillimin grup moshës tuaj dhe flitet për një nga personazhet më dashur sot në mbarbotën I cili është Harry Potter. Moshatari me ju, Harry Potter nuk është gjë tjetër veç se një libër dhe është krijuar si fenomeni biznesit për arktim, arktimin e voglushve dhe shkrimtarja e tij është bërë tepër e zëshme në fantazirat dhe menaxhimet e Harry Potterit në strukturën aktuale. Pra bizneset, në këtë rast të fundit e lidhëm me biznesin e një libri, por prekëm biznesin në fushën e arktimit, biznesin në fushën e elektronikës dhe biznesin në fushën e prodhimit. Dhe të gjitha këto biznese lidhur me mbarvajtësit ose kë, si për marës të ndryshëm të mëdhenjë në mbarë botën. Do të kishen. Do të kishen dhe do të shikonim që në banë detyrat, bazë dhe një sipërmarrësi të suksesshëm në mbar botën janë dhe ato janë kush, të paguaj, çfarë duhet të paguaj një sipërmarrës, të paguaj për burimet që ju nevojiten për bizneset e tyre. Këto janë shpenzimet që mund të kryej biznesi, të përhapi lajmin dhe të ketë për të çfarë, një reklamim të bukur të situatës, të grumbulloj të ardhurat mbishitjen dhe zhvillimin e tyre, të trajtoj mirë klientët e vetë dhe t'i menaxhoj ata në struktura të ndryshme bashkuhure, të marri vendime lidhur me zhvillimin e biznesit në kohën e duhur, në momentin që I jepet problematika dhe I del një problematike e tillë, po aq shpejt duhet zgjidhja për vazhdimsinë dhe mbarvajtjen e biznesit në to. Çfarë do të kishin tjetër? Të ndjek me kujdes shpenzimet dhe të ardhurat dhe të bëj një bilanc të bukur ndërmjet kujt, ndërmjet fitimit dhe humbjes, sepse të dy këta komponent nuk janë gjë tjetër pjesë prezent e biznesit. Unë uroj që ju në jetë të keni prekur dhe njohur biznese sa më shumë fitim brurëse dhe sa më pak biznese që kanë shkruar derit falimentit dhe humbjes. Do thuja me falenderim dhe sot. Miru takofshën në mësimet e radhës. Miru pafshën.